Jo. E, po Shtimja e ka, që qytetet e tjera nuk e kanë. Unë ta tregova një, po tjetër, çka ka Shtimja që qytetet e tjera nuk e kanë? Unë e di, edhe një e ka. Hajde. Çdo qytet i Kosovës ëndrron me pas qata, po s'mujnë. Po, çka ka? E, do më të kallzu. Ja. E vetmja Shtimja që i ka të ndamë budallt edhe të meçmit. Jo, ato nuk janë budalla, ato smutët janë. E, i ka të, jo, na këto jetojna bashkarisht. Po. Prishtinës. Ismet Krasniqi. I Shtimën, a tha zë Shtime e kje. Jo, më shpa. Qysh po kalon, Ismet? Mirë, mirë. Çfarë e mirë e qiti sot në Prishtinë? Po da veç për qef jam dalë, me kqyrë do punë, keshti në Mitrovicë. Oh, Baca Ismet, po du me të thonë, pyetja jeme sot është kjo. Çka ki prit prej politikave të sodit? Ku pritë në mënyrë pozitive me formu qeverinë sa ma parë, mos me pas vonesa, mos me pas kë përçamje në mes veti. Pse ka përçarje? A, po kanë, qysh nuk kanë. E, sot është formu qeveria. U kryn me zgjedhje, me ka krejt, po çka ti? Çfarë dëshire ki me ta plotësu kryeministri? Kryeministri, kisha pas dëshirë me bo sa ma shumë me pas vend pune, prodhim, investime, rinia me pasën sa ma shumë dëshirë me punu këtu, e jo me lakmu në vendet e huja që vetë jam atje, në vërtet mu ka gërdit jeta edhe atje. Seriozisht? Po. E ça ka Shtimja që qytetet e tjera nuk e kanë? Jo Shtimja, s'ka ma shumë se tjera, tjera Jo ka ma ka? shumë. Çka ka? E, do më të kallzu? Ja. E vetmja Shtimja që i ka të ndamë budallt edhe të meçmit. Jo, ato nuk janë budalla, ato smutët janë. E, i ka të, jo, na këto jetojna bashkarisht. Po. Jo. E, po Shtimja e ka, që qytetet e tjera nuk e kanë. Unë ta tregova një, po tjetër, çka ka Shtimja që qytetet e tjera nuk e kanë? Unë e di, edhe një e ka. Hajde. Çdo qytet i Kosovës ëndrron me pas qata, po s'mujnë. Dikush nuk din. Po e ka qeverinë e mirë. I qeveria është e krejt Kosovës, po çka? Hajde, oh, I ke malet për skret, e ke Brezovicën E, afër. ki, i kanë edhe, Ferizaj e ka Brezovicën ma ngat se jo. Po, çka ka Shtimja që qytetet tjera nuk e ka? Njanin e ka të ndam të meçmit edhe të smut, një, ta tregova unë, dytën, çka ka, unë e di, po ti apet e gjetën, a jeton Shtime? E ka institutin shkencor. Edhe ishte, po, bravo, çka ka tretën? Ha, unë e di edhe tretën. E ka dhe lumin që kalon në midis Shtimës. Cili lumi? Shtimjonka. Oh. Shtimjonka jetë kalon edhe rreth Ferizajt. Po, ja, Ferizaj. E ka lumin artificial. Dolën tallishtat që tash. E pse? Dolën Ka shkon lumi Shtimjonka? Në përsarliqët, sa ja tallishtat janë në Ferizaj. E ka lumin artificial që kanë kriju vetë, lojza që Ja, natyra e ka. Ja, Lojza është liqen artificial. Po liqenin artificial e ka. Po, ajo është si artificial. Edhe Lojzat e ka. Lojzat pak për të Shtimës. Bravo, po. Ajte po që pe disha. Po, mirë pe dishe. Normal. Po e kemi edhe që tjera sene. Ma Çka keni? Po e kemi vendin ku është shtabi, ku ka qenë shtabi i ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Po jo, edhe komuna tjera kanë shtabet të ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Unë e thash, Çka ka Shtimja që komuna tjera nuk e kanë? Po e kena një farë grupi, një farë pjese me pisha që s'e kanë. E pisha e ka edhe Ferizaj, ka Prishtina, e ka Gërmien, vëllai kit pisha vëllai më të rrit ymri. Çka keni ju që s'ka dikush tjetër, se edhe Kaçaniki ka pisha, e ka Shtrazën, edhe janë turistik. Po çka ka Shtimja që jam Shtimja, më ta bën edhe një pyetje. Çka ka Shtimja që komuna tjera nuk e kanë? Hajde. Po s'e kanë? Komuna tjera s'e kanë dhe, që thonë që tash institutin shëndetësor. Institutin po, lumin, të smut, po e ka dhe diçka. Nuk e di, unë çka ka ma shumë se tjerat. Ja, meno e mirë, unë e di që ti e din. Nuk e di, s'pe di për... Çka ka karakteristik? Po tani maj, Qa ka karakteristik dasmav uh, Shtimja? Si komuna tjera nuk e kanë, Jo, ose e kanë, po e kanë harru, e kanë hjek. nuk e di. Sipas, sipas asambleve uh, kulturo-artistike e kanë fjalën. Oke, tjena, do me thonë, janë të qitë në rrugë. Qka ka Shtimja? Po e ka ansamblin e... Qka bëjnë Shtimja n'darsëm që e, e kanë traditë që ata me ba? N'darsëm e bëjnë që ata që kërkush nuk e ban, Shtimja e ban. Çka ka me bo ma shumë, ai veç Ja, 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 veç ja, ndodh me mos kalla, veç ndodh me kallashnikov. Jo, me kallashnikov dalin Drenica, po çka Shtimja, n'darsëm, pa ja vnu nusës qatë sen, nuk i thëj nuse, ha, po- cëllin sen? Duvakin, çka çka mi O, jo, duvakin e vnojnë Ka edhe punë na, që në po çka? Po nuk e di unë çka e ka specialitet. E ka tasvesin, bre. Tasvesin? Po. Që s'pas na Tasvesi është tradit e shtimjanve. Se pas na ditën, mislim se jam vetë- Shtimja e ka uh, e ka tasvesin nusja ta pa tasves në shtime zëbën me shku. Po, ha? E kanë tradicional. Wallahi që s'pe dish na unë, po që ditë na. Që hajde ba? Nuk e pe dish na, wallahi, jo s'pe dish na. Qysh i ban dekat shtimja? Si këtë në Kosovë që shi bojnë? Po e gjenozja, gjenozja. Kryt për po. Qysh i bajnë? Ja kryet, kryet. E gjojnë atje Jo ku- qysh i bajnë. Atje Jo ku e qysh e ka bajnë vendin. gjenozën. Po. Qysh i bajnë. A, Qysh që i bajnë. bajnë. Një dekë në shtime, qysh bahet që kur ka dek ë, Haxhi Idrizi, a je kon vërem? Jo, si Unë jam kon, Po. e kom pa, qka po bajshin të vorret shtimja? Po e bojnë traditat e... Të falshin gjenozë. Po, po, na, Edhe të na e falin qashtu. po normal, çdo kun shqiptarët e bojnë arsye se secili vjen në pjesë të qytetit ndër. Edhe diçka që Malar, veç që pak po ma dhoshin ndrysh. havëll. Ah, havëll ato si. Havëll po Te vorre- dhoshin ditën te e vorret, a? varrimit. Po. Nuk besoj, te vorret. Kur jo. dolëm pi vorreve na kur dolëm, Po. na tha hajde ka, e kishin qitë një tavolin, edhe tha ka një luk havëll me hangër për shpirtin e atina. O jo, fallaj thash unë faleminderit, ti ben hangsa havëll, na një havëll në rrugë, në havëllën kanë qef me hangër në ul. Valla s'ma merr mendja, ndoshta te shtëpia, se po Jo, s'besoj. te shtëpia, te shtëpia. vor- a, te shtëpia, Te se- dyert e kishin qitë aty. Si te vorret, jo. Jo, te pi vorrev kur u kthetëm, henëm e hangrëm ka një luk havëll. Kush hangër se unë s'hangra ty besti. Pse, as t'hahet Jo, i valla, havlla? Havlla më hat, po çaja havëll di qysh, se kish pas qerën e havllës. Po, a? Se që ka tjerën, havlla? Havlla e ka qerën si dokat. Ja, Ti jeton ku? në Francë. Trujt Zoti, e faleminderit që ishe pjesë e jona e jo të dashur me që rrini me neve, sepse gjonat e mira i sjellin veç na.